Dardone! Oj Dardone, çoma lokacionin, oj Dardone! Oj lokacionin çoma! Oj Dardone! Çoma moj lokacionin! Çka po pisket si alarmi ambulancës? Thash mos je smut, a di Kush? Kush smut kur ma mirë si jam ko... O, bet. Fal. A të ka lëshu laminati, a? Se, qa po. Qëre kry, qa të pas ka bo? Ah, kry. Javën e kalune si e ko me qëta kry, qka të ka ndodh? Jalla me qëta kry, më ka që kum ndru pak stylingin e. Që stylingin? E ku e ndrove këtë styling, a bet? Allah, që atë te bizhuteria Bardhi që më shkuj kum kap pritesha mi lymi në gjy. Te bizhuteria Bardhi që kum kap tlap, i ngjita në kry, që e për bukur për dëkna. Ja, po, ja, si une. Allah i le bet. Fal. A nive? Ja ty beniva sen. Qysh më s'keni? Ja s'kum ni pse qa ka ndodh. Hypa? Kush më hypi, ku hypa? O, kum hyp më ti ti be. A ti e hypa? Po ti Po ti be. Po ti e hypi, e zhdrypi, e hypi, e quaj, e unë, e hypi. A hu hu. A bet, për si u po Albini kriministe më ka hyp. Kush po i ka hyp, a je normal, kush ka hyp? Kush ka hyp? Më ka hyp në qeveri, a bet. Kush ka hyp në qeveri, ku, qysh? Më ka bo zyrtare më start mërzi. A një bet, Dardonja zyrtare. A bit, a pa. Qa zyrtare, më ti? Më ka bo zyrtare e shtrirjes. Sa të shtrinja? Zyrtare e shtrirjes teshav në tel. U, mi marrë shtrida, të që ka zgatë, e qëve për zyrtare. Për me kompetenca ekzekutive i raportoj veç Albin Kurti. Ah. Pra, rri ti, rri. Oj, Dardone, He? a ndite më qaj ka ndodh Ramushit? Ku për mu e që i ka ndodh Ramushit? Ku veç Ramushit i ndodh, kja s'qilloj mja bo për hajr kryeministrllakën e Albinit live. Po nashta s'ka mujt me ko live se ka pas alergji ndaj Albinit. Jo, mër, po qilloj në Amerikë, veç Ramushit i ban vati. Po njeva se edhe për Amerike kish thirë në Viber ja kish uru. Po në Viber po live s'qilloj. Veç Ramushit për i baba kikje, veç Ramushit. E qka i pas ka bo vaki Ramushit se më tranu edhe i bet. Po qysh më qaj ka bo vaki, veç Ramushit i ba vaki me shku në Amerikë si kryeministër e mu kthy si burri Anite. Ani si pas ka ro keq. Jo daj, keqin e ka pas këto, po çfarë keqi? Allahine më i bet. Anive. Ja, ti be Dardoni diçka kohëve të fundit zara dhe flek të reja. Hiç po mija, hiç po mani, e knoqa. Allahine bet anive shka m'ka bo vaki. Shka t'ka bo vaki mëj? O bet, unë jam nona edhe qika migjës të vakive. Ku, e shka t'ka bo vaki e O Dardoni? bet, që m'ka bo vaki mu, o bet, mos i bo kërkuna. Ku, O bet, që m'ka bo vaki. Po që t'ka bo vaki, ka zë mos e trani E që m'ka bo ti vaki e bet. Jo, mu ku që po ty që t'ka bo vaki tani po një Se po vërtet e bet me merë nga të zemre ti. Ka bo vaki ti. E shka m'ka bo mu vaki e bet. Ku, e që t'ka bo vaki e E pse Dardoni? që t'boni vaki ti e Po bet. jo, më po për ty e kam. E pse për mu e që t'ka bo vaki e bet. Po Dardoni që m'ka bo vaki mu, më? Nuk e di për bet. Ku, po ta sa m'ka bo vaki mu aty. E kone ka bo vaki. Qa kja, po që E cëri? bet që të. Hajde. Hajde numërojmë dhe në 10. Një, 2, 3, 4, 5, që është? 7, 8, 9, 10. A bo, a? Ku bo bet. A që cëri? Bet. Oj Dardone, Dardone, oj Dardone, çoma lokacionin, oj Dardone, oj lokacionin çoma, oj Dardone, çoma moj lokacionin. Çka po pisket si alarmi ambulancës? Thash mos je smut, a di Kush? thash, Kush smut kur ma mirë si jam ko... O, bet. Fal. A të ka lëshu laminati, a? Se, qa po. Qëre kry, qa të pas ka bo? Ah, kry. Javën e kalune si e ko me qëta kry, qka të ka ndodh? Jalla me qëta kry, më ka që kum ndru pak stylingin e. Që stylingin? E ku e ndrove këtë styling, a bet? Allah, që atë te bizhuteria Bardhi që më shkuj kum kap pritesha mi lymi në gjy. Te bizhuteria Bardhi që kum kap tlap, i ngjita në kry, që e për bukur për dëkna. Ja, po, ja, si une. Allah i le bet. Fal. A nive? Ja ty beniva sen. Qysh më s'keni? Ja s'kum ni pse qa ka ndodh. Hypa? Kush më hypi, ku hypa? O, kum hyp më ti ti be. A ti e hypa? Po ti Po ti, be. po ti e hypi, e zhdrypi, e hypi, e quaj, e unë, e hypi. A, hu, hu. Bet, për që ju po Albini kryeministër më ka hyp. Kush po të ka hyp, a je normal, kush ka hyp, kush ka hyp? Më ka hyp në qeveri e bet. Kush ka hyp në qeveri, ku, qysh? Më ka bo zyrtare më start mërzi. A një bet, Ardonja zyrtare. Qa zyrtare, më ti? Më ka bo zyrtare e shtrirjes. Sa të shtrinja? Zyrtare e shtrirjes teshav në tel. U, mi marrë shtrida, të që ka zgat e qëve për zyrtare. Për me kompetenca ekzekutive i raportoj veç Albin Kurti. Ah. Pra, rri ti, rri. Oj, Ardoni, He? a ndite më qaj ka ndodh Ramushit? Ku, ku për mu e që i ka ndodhë Ramushit? Ko, ku veç Ramushit i ndodh, kjes qillojmë ja bo për hajr kryeministrllokën e Albinit live. Po nashta s'ka mujt me ko live se ka pas alergji ndaj Albinit. Jo, mër, po qilloj në Amerikë, veç Ramushit i ban vati. Po njeva se edhe për Amerike kish thirë në Viber ja kish uru. Po në Viber po, po live s'qilloj. Veç, veç Ramushit për i baba kikje, veç Ramushit. E qka i pas ka bo vaki Ramushit se më tranu edhe i bet. Po qysh më qaj ka bo vaki, veç Ramushit i ba vaki me shku në Amerikë si kryeministër e mu kthy si burri Anite. Ani si pas ka ro keq. Jo daj, keqin e ka pas këtu, po çfarë keqi? Allahine më i bet. Anive. Ja, ti be Dardoni diçka kohëve të fundit zara dhe flek të reja. Hiç më mirë, hiç më mirë, e knoqa. Allahine bet anive shka më ka bo vaki. Shka të ka bo vaki mëj? O bet, unë jam nona edhe që i ka migjës të vakive. Ku, ku, e shka të ka bo vaki e O Dardoni? bet, që më ka bo vaki mu, o bet, mos i bo kërkuna. Ku, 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 O bet, që më ka bo vaki. Po që të ka bo vaki, ka zë mos e të E që më ka bo ti vaki e bet. Jo, mu ku që po ty që të ka bo vaki tani po një Se po vërtet të bet me merr nga të zemre ti. Ka bo vaki ti. E shka më ka bo mu vaki e bet. Ku, ku, e që të ka bo vaki e E pse Dardoni? që të boni vaki ti e Po bet. jo, më po për ty e ka. E pse për mu e që të ka bo vaki e bet. Po Dardoni që më ka bo vaki mu, më? Nuk e di për bet. Ku, ku, po ta që më ka bo vaki mu aty. E kun e ka bo vaki. Qa kja, po që E cëri? bet që të. Hajde. Hajde numërojmë dhe në 10. Nja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A bo, a bo, bet. A që cëri? Bet. Oj, Dardone, Dardone, oj, Dardone, qëma lokacionin, oj, Dardone, oj, lokacionin qëma, oj, Dardone, qëma më i lokacionin. S'ka po pisket si alarm i ambulancës. Thash mos je smut, aty Kush? në thash, Kush smut kur ma mirë si jam ko... O, bet. fal, Atë kallëshu laminati, a? se, qa po Qërë e kryq, që të pas ka bo? Ah, kry. Jovën e kalune si e ko me qëta kryq, që ka të ka ndedh. Jalla me qëta kryu, më kove që kum ndru pak stylingin e Që stylingin? E ku e ndrove këtë styling a bet? Allah, që atë te bizhuteria bardhi që më shkuj kum kap pritesha mi lymin gjy. Te bizhuteria bardhi që kum kap tlap, i ngjita në kry, që e për bukur për dëk. Ja, po, ja, si une. Allah i le bet. Fal. Anive. Ja ty beniva sen. Qysh më s'keni? Ja s'kum ni pse qa ka ndodh. Hypa. Kush më hypi, ku hypa? O, kum hyp më ti ti be. A ti e hypa? Po ti Po ti be. po ti e hypi, e zhdrypi, e hypi, e quaj, e unë, e hypi. A hu hu. A bet, për që ju po Albini kryeministër më ka hyp. Kush po i ka hyp, a je normal, kush ka hyp? Kush ka hyp? Më ka hyp në qeveri e bet. Kush ka hyp në qeveri, ku, qysh? Më ka bo zyrtare më start mërzi. A një bet, Ardonja zyrtare. Qa zyrtare, më ti? Më ka bo zyrtare e shtrirjes. Sa të shtrinja? Zyrtare e shtrirjes teshav në tel. U, mi marrë shtrida, të që ka zgat e qëve për zyrtare. Për me kompetenca ekzekutive i raportoj veç Albin Kurti. Pra, rri ti, rri. Oj, Dardoni, He? a ndite më qaj ka ndodh Ramushit? Ku, ku për mu e që i ka ndodhë Ramushit? Ko, ku veç Ramushit i ndodh, kjes qillojmë ja bo për hajr kryeministrllokën e Albinit live. Po nashta s'ka mujt me ko live se ka pas alergji ndaj Albinit. Jo, mër, po qilloj në Amerikë, veç Ramushit i ban vati. Po njeva se edhe për Amerike kish thirë në Viber ja kish uru. Po në Viber po, po live s'qilloj. Veç, veç Ramushit prej baba kikje, veç Ramushit. E çka i paska bo vaki Ramushit se më tranu edhe i pet. Po qysh më ça i ka bo vaki, veç Ramushit i ba vaki me shku në Amerikë si kryeministër e mu kthy si burri Anite. Ani si paska ra keq. Jo daj, keqin e ka pas këtu, po çfarë keqi? Allahine më i pet. Anive. Ja, ti be Dardani diçka kohëve të fundit zara dhe flokë të reja. Hiç më mirë, hiç më mirë, e knoqa. Allahine bet Anive, shka më ka bo vaki? Shka të ka bo vaki më? O bet, unë jam nona edhe qika migjës të vakive. Ku, ku, e shka të ka bo vaki e i Dardani? O bet, shka më ka bo vaki mu, o bet, mos i bo kërkuna. Ku, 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 O bet, shka më ka bo vaki? Po, që të ka bo vaki, ka zë mos e të E që të ka bo ti vaki e bet? Jo, mu ku që po ty që të ka bo vaki tani po një Se po vërtet të bet me merr nga të zemre ty. Ka bo vaki ti. E shka më ka bo mu vaki e bet? Ku, ku, e që të ka bo vaki e E pse që të boni vaki ti e Po bet? jo më për, për ty e ka. E pse për mu e që të ka bo vaki e bet? Po Dardani që më ka bo vaki mu, më? Nuk e di për bet. Ku, ku, po ta që më ka bo vaki mu aty. E kun e ka bo vaki? Qa kja, po që E cëri? bet që të Hajde. Hajde numrojmë dhe në 10. Nja, Dy, tre, katër, pesë, që është? shtatë, Tetë, nëntë, dhetë. Gëzuar!